Qendra që strehon gratë viktima të dhunës në familje në Ferizaj, të cilat shpesh shoqërohen edhe nga fëmijët e tyre, dita ditës është bërë një strehe sigurt për ato që kanë nevojë. Se dukuria e dhunës në familje tashmë ka marrë për masa shqetësuese, e dëshmon edhe numri i madh i grave që qëndrojnë këtu gjatë një viti. Sevdije Kasumi Bunjaku, e cila udhëheq me këtë qendër, tregon se po vërehet që është rritur raportimi i dhunës në familje. Prandaj ka edhe kaq numër të madh të atyre që nuk duan më të jetojnë me ata që kanë ushtruar dhunë mbi to. Problemi i dhunës në familje ekziston në mbar botën dhe sipas disa statistikave ne dim se çdo e dyta grup përjeton dhunë të formave të ndryshme. Mirë po, kot do të vitet e fundit është bërë një vedisim ku ka fillu të raportohet shumë dhe do të me siguri që ka ndiku edhe trajnime të ndryshme, seminare të ndryshme, takime të ndryshme nga organizata të ndryshme, lokale dhe ndërkombëtare, dhe është bu vedisimi në një mas të duhur ku do të të ma nuk e durojnë dhunën, mirë po raportohet pak ma, gruja është pak ma e lirë që ta raportonë. Në vitin 2017 kemi pasur aty afër 82 raste, cilat kanë qenë, ka qenë rastet nga regioni i Ferizajt, mirë po nuk kemi fokusu vetëm të regioni i Ferizajt, kemi pas nga gjitha anët e Kosovës, sepse jemi të hapur andaj çdo viktime. Shkaktarët e dhunës në familje shpesh lidhen me gjendjen e vështirë ekonomike, e cila nuk po shënon përmirësime, por edhe veset e këqija si përdorimi i drogës, alkoolit apo edhe i lojrave të fatit thuhet se shpesh po krijojnë telashe të mëdha mes bashkëshorteve. Gjendja ekonomike e rënd do të thotë i bie deri te dhuna në familje. Ne kemi, jo pse kemi vetëm rastet dhunës që vinë nga vendet rurale, më kemi edhe rastet cilat vinë nga vendet, nga viset urbane. Mirë po, ndoshta aty pak ma procesi i trajtimit dhe prap i kthimit, ndoshta zgjidhet pak ma shpejt. Ekzistojnë shumë shkaqe të ndryshme, jo vetëm gjendja ekonomike e rëndë, është mos arsimimi, ndoshta në disa brezat ma hershëm, dhe është disa dukuri negative të cilat pas luftës, do të të menjerë në pas luftës do të tjenë paracit në shoqërinë tonë, si droga, alkoholi, lojrat e fatit, ku shpesh na vinë do të të rastet të cilat kanë problem alkoholin, dhe alkoholi do të të shpije deri te dhuna. Viktimat e dhunës në familje trajtohen përmes një aktiviteti zinxhiror ku shumë institucione janë të përfshira. Bëhet e ditur se bashkëpunimi është në nivel të duhur, por po mungojnë fushatat vetëdijsuese para se të ndodhin rastet. Qendra për mbrojtjen e grave dhe fëmijëve do të ka bashkëpunim shumë të ngushtë me gjithë aktorët të cilët janë të involvuar në çështjen e dhunës në familje, kështu që kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me kuvendet komunale, do të thotë në gjithë regionin e Ferizajit. Kemi do të bashkëpunim të ngushtë me qendrat për punë sociale, me cilat është një bashkëpunim shumë i ndërsjellë dhe shumë efikas. Pastaj kemi ne si organizatë jo qeveritare, do të thotë është dashur që të kemi licencën dhe të licencohemi nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku tani jemi edhe pjesë e ministrisë për çështjen e dhunës në familje, të cilët do të qysh nga viti 2016 financojnë dhe do të janë ndoshta donatorët, jo po ne jemi në kuadër të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies. Kemi gjetë një përkaje shumë të fuqishme dhe një bashkëpunim shumë i ndërsjellë. Pastaj këtu janë të involvuar edhe aktorë të tjerë, si kemi edhe donatorë të ndryshëm. Pastaj janë mbrojtës të viktimave, gjykatat, policia, ku edhe me policinë kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Do të thotë gjithmonë janë për krahje tonë dhe do të thotë problemin e shqyrtojmë dhe e trajtojmë deri në fazën përfundimtare ku
ku për neve është suksesi ma i mirë që ta trajtojmë në mënyrë të denë dhe ta bashkojmë apo ta kthejmë në familjen e saj. Gratë që janë viktima të dhunës në familje bashkë me fëmijë të vegjël në këtë qendër kanë të drejtë të qëndrojnë 6 muaj, por nëse dhe pas kësaj kohe nuk bëjnë zgjidhje, ato nuk largohen. Merret vesh se për to së shpejti do të mundësohen aftësime të ndryshme profesionale dhe kurse reintegruese që ua garantojnë një pavarësi ekonomike.